Partia Demokratike del në shesh të kujtoj ditën që e soli në pushtet, 13 vite më parë, por edhe të kërkoj për sëritjen e fitores, si më 22 mars 1992. Në tribunë rishfaqen ish themeluesit e Partisë Demokratike, Gramos Pashko e Genc Ruli, të larguar në këto vite, por që rikthehen për të kontribuar si deputet në favor të kësaj partie. Antarët e Komitetit të Orientimit të Politikave dhe funksionarët të Partisë Demokratike ishin të rreshtuar krah liderit të opozitës Sali Berisha, grupim që do të përfaqësoj Partinë Demokratike në këto zgjedhje. Tubimi ditët e shpresës u ndal përsëri në Tiranë në atmosferë festive me këngëtar të njohur. Demokrati Berisha me fjalimin e tij mbylli mitingun, duke e cilësuar këtë ditë të njëjtë me 1992-shin, por shumë herë më të ditur ndaj ligjeve, institucioneve e reformave. Kreu i demokratëve u shpresë me njerëzit dinjitos që do të paraqitet Partia Demokratike në këto zgjedhje, do ta ketë sigurt fitoren, gjithashtu edhe shanset për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian dhe NATO. Kjo është dëshmisa shqiptar. Janë të vendosur Fatosdanun të anisin dajt Mugabes apo Janukovicit. Partia Demokratike e vendosur t'i pri këti ndryshimi, u është drejtuar vlerave më të çmuarat shoqërisë shqiptare, i është drejtuar botës akademike, shoqërisë civile, biznesmenëve, medjave, themeluesve të saj. Ne në zgjedhjet e ardhshme do të rikthejmë fitoren e merituar, fitoren plebiscitare, fitoren e 92-shit.